31 vjeqarja banore një fshati të Gostivarit, dje rethorës 13.30 minuta, ka denoncuar se një dit më heret. Rethorës 20.30 minuta në shtëpin e tyre është kryur dhun familjare, të cilën e ka kryur bashkëshorti i saj 23 vjeqë që cili një kote gjatë, e ka maltretuar psikikisht dhe fizikisht. Bashkëshorti i denoncuar është privuar nga liria dhe mbajtur në stacionin policor në Gostivar për zbardin e plot të rastit. Në rrugën rajonale Gostivar-Sushic në afërsitë të një objekti hotelerik, mbrëm rreth orës 20:40 -20 minuta, janë privuar nga liria 26 vjeçari, AM, nga fshati Balindoll dhe 25 vjeçari, BR, nga Gostivari. Gjatë privimit nga liria të kata është gjetur marihuan. Punon në zbardhjen e plot të rastit. Mbrëm 10 minuta pas mesnatën u thkryqin mes rrugës regionale Radiovs Bërvenic dhe rrugës lokale për në fshatin Qelopek të Tetovës. Veture e tipit golf me targa të Tetovës, të cilën e ka drejtuar 28 vjeçari, gëzën nga fshatin e Proshten. Ka umbur kontrolin dhe ka fluturuar nga rruga, ku është përplasur me një shtyllë elektrike prej druri. Në këtë rast të bashku në vetur, të 24 vjeç nga fshati Leshk dhe më bë 27 vjeç nga fshati Sarajqin, kanë marë lëndime të rënda trupore, ndërsa vozitësi GZ ka marrë lëndime të leta trupore. Pas dënjës të ndimës mjekësore në spitalin klinik të Tetovës, janë lëshuar për mjekim shtëpjak, janë kryur hetimet në bëndin e njarjes dhe punohet në përsaktimin e shkaku të aksidentit dhe detajet tjera në veçanti. Në rrugën magistrale Gostivar Kërçov në afërsi të gurë thyëzve, djere thorës 17.50 minuta. Ka ndodhur aksident trafiku në të cilën kanë marrë pjesu dy vetura edhe ato vetura e tipit opel me targa të të tovës. E drejtuar nga 27 vjeçari, hësë nga të tova dhe vetura kia së me targa të shkupit, të cilën e ka drejtuar 54 vjeçari së për nga shkupi. Në këta aksident, dy vozitësit dhe dy bashkulletar të veturave, BP 29 vjeq nga shkupi dhe BSP 107 vjeç nga Tetova kanë marrë lëndime të rënda trupore dhe pas marrjes së ndimes së parë miksore në spitalin e përgjithshëm Ferit Murat në Gostivar, janë dërguar në klinikat e Shkupit. Hetimet në vendin e ngjarjes i ka kryer ekipi nga stacioni i Gostivarit.